السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Transmeton Ibn Abi Shejbe dhe të tjerët se Aliu radhiyallahu anhu ka thënë: "Khairun nasi an-namatul aswat, an-namatul awsat. Yarji ilayhimul ghali wa yaltahiq bihimut tali." Njerëzit më të mirë janë ata që janë mesatar, tek të cilët kthehen ekstremistët, ata që kanë tepruar, dhe me të cilët ngjiten neglizhentët, ata që e kanë lënë në neglizhim. Tema për cilën flet në këtë këshillë të shkurtër Aliu radhiyallahu anhu është një prej temave të rëndësishme në Islam, që përsëritet shpesh edhe nëpër citate, edhe në Kur'an, edhe në hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, mesatarija apo mund quhet edhe në gjuhën shqipe edhe maturia. Për arsye se maturia është ajo që e sjell mesatarinë. Edhe mesatarija e kërkuar në Islam është ajo që e shpëton njeriu nga teprimi dhe nga neglizhimi. Në realitet, feja islame është mes këtyre dy çosheve, mes këtyre dy ekstremeve. Për arsye se të dyja janë ekstreme. Edhe ekstremi i teprimit, edhe ekstremi i neglizhimit. Të dyja janë ekstreme, të dyja shkojnë në fund, shkojnë në qosh. E këta njerëz që mundohen edhe din me majt mesatarin, këta janë njerëzit më të mirë, sipas Aliut radhiyallahu anhu. Dhe Aliu pastaj e tregon një prej këtyre dobive të njerit mesatar. Në kjo dobi shihet edhe njetën tonë praktike. Me qenë mesatar, mundet edhe dikush që e ka tepru mu këthyte ti, se ti e në mes. A i shka shkon në altë, nuk e ka larkë, nuk ka shlarkë për ti, edhe a i shka aposht, apet nuk ka shlarkë për ti. Kurse këtë dy, këtë së takohen. Të dy ekstremat nuk takohen. Andaj edhe zakonisht problemet që ndodhin mes në dy ekstremove. Problemet mes muslimanve që ndodhin gjatë historisë dhe pasojat që mujnë mi ardhë muslimanve gjatë historisë vinë pej qëtë në dy onve. Ose pej atyne që e teprojnë dhe kalojnë ekstremizëm, ose pej këtyne që e lëshojnë të poshë krejt dhe bohët të ta feja loje dhe hegare. Të dyja këto rryma që ekzistojnë në Islam, e që është pjesë, kjo rryma është edhe ideologjike, po është edhe pjesë e natyrës të njerëzve. Nuk është vetëm ideologjike. Njerëzit nga natyra e tyre e kanë problem me nejtën me qëndru në rrugën e matur, në rrugën e duhur. Ose kanë me këshyrë me hecë pak ma shpejt, mundu me mërinë gjenet ma shpejt, ose kanë me metë mbrapa me thonë hajtë se, Allahu i mëshiron gjithë, dhe mëshira Allahit e ka plonë gjithë këndë. E pro, rezultati kësaj është se kur jeni mes, je një opcion i mirë edhe për ata, edhe për këto dy ekstremet. Je një shansë e mirë edhe për këto dy ekstremet. Dhe dobija e jote drejt për drejt është për këto dy ekstremet. Për këtë arsye, nëse dikush është mesatar, edhe në qartësimet e ti, edhe në qasjet e ti, edhe në mendimet e ti, ma let e gjenë mirëkuptimin me këto që ka janë të jetur në përvaldetit, her poshtë, her nartë. Dhe kjo është qështë, kjo është praktike që shihet. Ajo që ka shumë ma më rëndësi në këtë temë, është qështja e mesatarisë. Për arsye se si term është bastardushëm.
ka dol pishinave. Edhe njerëzit që folin për mesatarin janë lloj-lloj njerëj. Se cili e shë mesatarin pe i vetës vet. Me qit në mizan, me qit në peshoj, mesatarin që shofi njerëzit, del në për ekstreme ndryshme njerëj. Jo mesatar, po del në për ekstreme ndryshme. Pse? Se si cili gjikon për i kondit vet. Dikush që ja shumë nalt, aj mesatarin e shef si vetja vet. Zë ti me gjiku ndryshe. Diku që ka shumë poshtë, të banë mesatar. Kur thëmë bërë mesatar, ka për qëllim, më shoja me shkerëm dispozitave të zotit se që kjo mesataria. Shili sytë, s'ko probleme, hinë në për harame se që kjo është mesataria. Sa i vetë që tu jeton, vetë e ka që i të rrath. A i nuk punë në minu, dishka ma shumë se që ka që. Për këta syrë një shekh, në thike, Allah e më shiroft, thike, mesataria, thike, i ngjan ngjyrave, ose këto farë lloj-lloj shmëria e bindjeve të njerëzve, qasjeve të në i ngjan ngjyrave. Mesataria është ngjyra e bardhë. Këto tjera janë ngjyrosje. Ngjyrosje për mi ngjyrën e bardhë. Kur ta shofin dikush ngjyrat e ndryshme, e shef edhe ngjyrën e bardhë njënë për ngjyrave. Kurse realiteti nuk ka qështo. Ngjyra e bardhë është baza. Kurse këto tjera kanë ardhë me lloj-lloj ngjyrosje. Dhe ja kanë hub pamjen ngjyrës bardhë. Andaj nuk ka njëna për ngjyrave ngjyra bardhë. Çfarë do të thonë me këtë? Nuk ka mesataria njëna prej opcioneve të njerëzve që ekzistojnë në tokë. Sa është kjo mesatari? Se mesataria nuk matet çështo. Nuk matet veç pak ta këshyri që kjo vallahi veç haram halal për dika. Që ky pëlqej ka këtë poshtë, kur as halal në saronin për këshyri, atëherë në kokshna që tu në mes. Ka të tham halal, ka ja, nuk ka kështu. Nuk ka kështu mesela. Mesatari, do më thonë, e ndërtuar në bazat shëndosha në Koran edhe në sunetin e pejgamberit sa salam. E që ndërtuat kjo? Pa dituri s'ka më sjellasi. Pa dituri s'ka mesatari. Këtë arsye, pse kanë deviju grupacionet e ndryshme? Një për arsyeve të madhe që kanë deviju grupacionet e ndryshme është ignoranca. Se s'kanë mujtë pastaj me mojtë mesatarin. Se s'kanë posë dije. Një u që ka bu, ka shpik i badetet caktume. Ka thonë, me thonë, që ka qëherë, subhanallah, që ka pa pas argument. Që ka qëherë, me thonë, la ilaha illallah. Pse? Për njetit mirë, po ju me argument. Andaj kjo përsa nuk është mesatarë. Edhe nëse në sytë e njerëzit do ko qashtu. Ose tjetër që thotë duhet veç qështu me vepru, duhet me agjeru çdo ditë, duhet kështu, duhet kështu. Kë në sytë e dikujt nëse do ko që është mesatar, po në realitet nuk ka mesatar. Andaj mizani, peshoja e mesatarisë është dija që muslimani e kërkon prej Kuranit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por nëse smujmë me kërku dijen, ose s'kena kapacitet, ose i në të zonën, s'kena mundësi me mëri, ko, që me gjithë mesatarin? Alhamdulillah, letështë. Letështë. Allah i ka qu djetartë zëvendës të pejgamberve. Mas pejgamberve janë djetartë. Dhe djetartë e umetit përgjësi në përbot, e të regojnë që të mesatarin që muslimani do të mehitë. Sin qështjën e adhurimit, adhurimeve, lidhjeve të muslimanit me Allahun, si në qështjën e raportit e muslimanit me të tjerët, pa më vështë që ka janë, a janë musliman, a janë jo musliman, a janë praktikus, a si janë praktikus, në krejta këto qështje, djetarët, mesatarët, të umetit të njohër që s'ka nevoj mi kalzu tjerëve, mu njoftu me ta, i kanë tregu këto rrugëte e drejta. Por pastaj, kur ka arë kjo bota jonë tash që përjetojmë, bota e teknologjisë, e ka hub qitë standart. E ka hub standartin e djetarëve të mirëfillt. Standartin e ngritë, qaj që din me folë ma shumë, qaj që din me kalzu ma shumë, qaj që din me ndiku ma shumë, qaj që din me i përdor teknologjinë dhe medjat ma shumë. Që ta du të me ngu, qaj është ylli. Edhe pastaj ka hubën edhe mesataria, visën e njësë. Tani, ka mësi prej një ekstremit natë, kanë ra njësë në ekstremin poshtë. Sa e ke po me një kohë ekstrem që menzi që ke folë me ta,
mas një kohë ka ra ekstrem që për tokë ishte në të nështëri. Pse se s'kan hecë që shdojtë në rrugën që e kanë trasu djetarë që është nëzjerur prej Kurani dhe Sunetit Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj, doshë vëlezër, mëse leti që e kufizon, përkufizon mesatarin është dija e ndërtuar në Kurani dhe Sunet. Për këtë asyje, Pejgamberi sa më thot në adidin që e transmetoni ma mëslimin e sahihën e ti, thot el wasatul adl. Mesatari do në të thot drejtësi. Mesatari do në të thot drejtësi. Pse drejtësi? Për asyje se përmes drejtësis njeri e man peshojen e ti në tokë. Drejtësin me vetë vetën e vetë, drejtësin me shoqni, drejtësi, hakin që e ka për veti, hakin që e ka për shoqin, hakin që e ka për familjen, hakin që e ka për rrethën ku jeton, hakin që e ka për krejt bashkësin ku ashtu jetu, hakin që e ka edhe ndaj gjallesave tjera e kështu me radhë. Dhe që kjo dituria vllazni në aspektin praktik, mas miti kuptohet në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka nevojë më konë veç dietar për mi kuptuar hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dietarët kanë një privilegj, kanë një pozitë më të madhe, dallohen më shumë. Tjetër mohabet tash me dietar. Mirpo, edhe na si musliman, kena mundësi me kuptuar mesatarinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 10 vjet kanë jetë në Mekë. 10 vjet kanë jetë në Mekë. I shtypur, i torturuar. Me gjithatë pejgamesa gjatë të 10 viteve që thërte në islam, në moniteizm, njërë të vazhdushme, asë njëherë nuk ndodhe që me u balafashu me poplin e Mekës, edhe pse kishte fuqi në aspektin individual. Ka mujtë gjithë kujtë për shokve vetë me thonën, qono, banë një muhabet që të shapoduone edhe kryrë tema. Jo, 10 vjetë, jo 10 ditë, me gjitha torturat. E tash nalë të këshyre që të mesetarit pejgamesa me njëzë që jetojnë në Evropë, ku gjatë skandorë edhe jetojnë sikur me jetu në Medine. Jo në Mekë, por në Medine. Menoj që shtetin islam e islamet kanë përpara. Edhe folin sikur me pas një shtetë për mas që i mbronë. Kurse realiteti është se bele ashtë gjendja e muslimanëve, si do mas më përëndim, ashtë shumë ma dopë sa gjendja e pejgamesa në fillim. Nëse thotë dikush qysh ka mësi shumë ma dopë, kurse ata sa ngudzu më falë, sa ngudzu, ashtë e vërtetë. Ata nuk kanë guxuar më fal, kanë pas tortura, kanë pas probleme, po ju kanë lidh me vetë. Ju kanë lidh me vetë. Një fjalë pejgamberi sa më kanë një për krejt. Kurse musliman tash i kanë doliri më shumë, po me vetë çu janë. Zeti janë çka për derë, për çam, secili njëri me tjetrin. Ata çu kimun si më kanë në një fort. Për këtë arsye kjo, ky numri i madh i muslimanëve përderisa nuk janë të bashkuar tamam çu duhet. Për fjallën e Allah dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kjo është sikur shkallën pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sikur shkuma e detit. Që të mahnit kur e shiqon me sy, po në realitet kur gjatë s'kon ta. E do shë vëllezër, edhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me marrë me shiku dikush, e shef mesatarinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Njerëzit zakonisht edhe që ta dhe pëmbyllin, njerëzit zakonisht, kur flasin për mesatari, pak që ka lexu dikush, pak që mundot me ta kontestu ty, kur flasin për mesatari, e përdorin termin e lehtësimit. Feja ka për lehtësim e ushë. Feja nuk ka vështërsi. Supala është si aspekt teorik është në rregull. Se pjesë e mesatarisë është lehtësimi. Pjesë e mesatarisë është lehtësimi. Ma khtarën e bisa sëmë fithnejnin illa ma khujrën e bisa bejnë e thnejnin illa khtarë e isera huma. Pejgamesa nuk ju është dhonë mundësia me zgjedh mes dy gjërave. Vetë se e ka zgjedhë ma të letën. A më ko hadithi edhe një pjesë. Ma lem jekun ithme. E ka zgjedhë ma të letën për ty në dyjavë, nëse s'ka qenë gjëna. Nëse s'ka qenë më katë. Ashtë e vërtet që ku do të qikon e opcion për i fejës, që ka mundësi me prudi shka ma letë, feja e praktikon, feja e aplikon, feja thirë për ta. A më jo tani me hinë me kate. Jo me hinë harame. Edhe që të njështë të kam pak problem, menojnë që masi feja ka orë me letësi, me momentet caktume, jep zgjidje, jep opcione që njështë mi liru, atëherë, kush do që ka mundësi me përdoj që të letësime, le të përdojnë pa më varësi qëfar regula ka, pa kufizime, pa kuqa, po letësim. Si ku që shkan thonë shumë për njështë, letësim është në zritër nuk ka nevoj, është letësim mu, mësë me falë gjumon. Pse, se largë gjamiat,
Edhe tash, nuk po tham më herët, kur s'ka pas xhamia, tash. Larg xhamia, ti të punu, sa në pej lehtësimi, tash mëse fal xhumon, e fal drekën mjafta. Me thonë, kështu i bjen një vjet muslimani, që jeton në zisë, mëse fal xhumon. Një vjet i bjen mëse fal xhumon. Kjo është lehtësim, është e vërtetë që është lehtësim. A më duhet më ruaj që ke lehtësimi, mos më dal prej kontrollit e me kalu pastaj në mëkat. Andaj njerëzit që e kanë bosi moto fikhun e lehtësimit, që i thojnë fikhu tejsir, fikhu i lehtësimit, zakonisht kanë ra në për gjenohë edhe zakonisht i kanë shkel dispozitët e fesë. Andaj doshë dhezër, pa tjetër për me kuptu me starin, që është ashtë fillim për e përsëres, dohët me ledzu ma shumë, dohët me mësu ma shumë, dohët me marë dhije ma shumë, dohët me ullë të hoxalartë të djetartë, më ullë edhe me marë dhije, 1 vjetë, 2 vjetë, 3 vjetë, 5 vjetë, 10 vjetë, që këtë arunë, që të rrugën, që Allahu inshallah është i kënaqur me ty. Pas taj me ledzu për jetën e pejgamberit s.a.s. edhe me pa, qysh pejgamberit s.a.s. ka bo lëshime për derisa nuk kanë qenë mëkate, për derisa nuk kanë qenë gjenoa, edhe pas taj mu mundu e me kuptu edhe jetën e pejgamberit s.a.s. edhe me jetën tonë bashkohore që jetoj. Andaj, kjo fjallë Aliut, letë përdorët pra në kontekstin e sakt të saj. Mesataria e cila është ndërtuar me dije të shëndosh, e që dija shëndosh është në Koran dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe në ijtihadin e sakt të dietarëve të umetit. Walhamdulillahi rabbil alamin.